në përmbajtje e tij. Unë absolutisht e shikoj si një roman, sepse ka strukturën romanore, nuk kam asnjë pikë dyshimi, por tezat politike janë shumë fuqishme brenda. Ne në letërsinë shqipe kemi pasur fatin që kemi pasur shkrimtar dietar, për fat mirë, njerëz që kanë pasur informacion, kulturë, që kanë qenë të integruar, edhe ku Shqipëria ka qenë shumë e varfër, shumë e pashkolluar. Dhe në këtë rast kjo traditë vazhdon, por përfshirja e shkrimtarëve në politik ka dhënë edhe një ka krijuar edhe një hapësirë më shumë për të shprehur, duke e njohur së brosi, duke parë brenda kullës fillisht gjithçka dhe duke nxjerr në një farë mënyrë më duket sikur është dekonspiruar një program politik këtu. Së pari këtu në konfigurohet një program politik i kryeministrit Blushi. Tashti politik, politikën e bën shumë individ, shumë protagonist dhe e drejton një udhëz, sigurisht. Dhe për shembull këtu unë nuk i heq asnjë presje edhe Agimit, edhe Aronit, nuk jam kundër Blushit, por unë po analizoj tekstin, ai ka folur tashmë. Pra e ka mbyllur ciklin e rrëfimit artistik dhe unë shikoj për shembull që këtu kemi një Shqipëri multietnike, që është një problem i mpret, i pa trajtuar në media, por që pakicat apo komunitetet, apo minoritetet që janë në Shqipëri, gjithmonë kanë kërkuar një Shqipëri multietnike. Te ky roman del, jo me vullnetin e autorit, po del duke e parashikuar se si mund të rrjedhin ngjarjet. Po, është me etni të tjera, jo me ato që ne njohim deri atni. Po, tash ti. Citet për Afganë, për Sirianë. Në këtë moment, ne kemi... Po, Anglia që është, shoqëri multietnike? Po, sigurisht janë shumë vende. Po, pse është multietnike? Janë shumë vende, por se kanë bizotruar... Anglia s'ka pas pakisa për para emigracionin, nuk ka pas pakisa kombëtare. Edi, si shumë vende, në momentin kur ndikojnë dhe bëjnë faktor, dhe faktorizohen, dhe ndikojnë Franca, identitet... Franca, Gjermania ka 6 milion turqë, është multietnike? Kur ndikojnë identitet, atëre do e shpallësh, po ju e keni lënë në një kohë tjetër. Pra, në një perspektivë, është hapur një tezë jo pak e rëndësishme, dhe në një kohë që po bëhet censusi. Pra, nuk është paralele vetëm marrëveshja Rama Meloni, po nuk jemi në kohën e censusit dhe këtu te ky roman preket kjo gjë. Është intuitive ndoshta, është intelektuale, por që në një farë mënyrë neve të gjithë në një farë mënyrë jemi prekur, jemi trëmur nga kjo. A kemi filluar të jetojmë këtë lloj sistemi, a jemi futur te ky rreth? Te kjo zonë rrezikut? Tash unë kisha edhe një pyetje për autorin. Ngjarja zhvillohet në vitin 2044. Në Shëngjin, është thjesht pyetje pa asnjë tendencë, lutem. Në është një zonë atje që në 1444 është bërë beslidhje Lezhës. Pra që kemi një si themi një rikonceptim të sistemit të qeverisjes. Në 1944 po para mbaron lufta dytë botërore, përsëri kemi një lëvizje shumë të madhe. Në 2044 vjen përsëri, duhet të mendojmë që do të lëvizë pushteti, që do të kemi një rikonceptim. Gjithmonë. Nuk e di, ndoshta është rastësi, po tash 344. 344 më dalin mua këtu. Po fal jush. 244 në parë nuk e kam fakt. Kam të dy në. Jo, aludojmë, po unë do mendoj pastaj për atë, më shkon, sepse ju ecni në ardhmëri, por retrospektiva nuk ju ndahet në asnjë moment. Mua më pëlqen simetria, jam një njerëz simetrik fakt, edhe kam qejf simetri. Po kshu del pak. Po se kisha menduar ti. Jo, jo, e kisha menduar patjetër, po këtë 44 në parë se kam menduar. Është nëntori i parë që qen. Po. Beslidhja. Nëntori i parë, nëntori i dytë, nëntori i tretë. Po. E ditë që janë tre nëntorët. Po. Ju e keni filluar vjesht. Nëntori i parë është kryesën e Beut, i dytë Ismail Qemali, i treti është Çlirimi. Ata e quajnë Enverit, po fakt është Çlirimi. Se kjo e quajnë. Çlirimi. Skënderbeu, Ismail Qemali dhe Enverot. 44 në fund. Kjo ime është 44 e? Tretë. E treta. Çiko. Kur kam shkruar të libër, se kam pas fare në plan të simetrin me 44 dhe me parë, pa 1444. Po sigurisht, gjatë librit, kam bërë një, e kam një vënd aty, një lidhje me 24 në dytë, pra me shirimin. Dhe një kuptim, pra e tu kalim lërësi, jo në, se ju keni tendenci të thoni që ky libër është një libër politik edhe nuk ja vlen lexuar si roman. Është roman. Jo, strukturën e ka romanore. Është roman. Absolutisht. Faleminderit që e quaj roman. Faleminderit. Strukturën po. Faleminderit. Të ketë lexuar sa quhet s'është roman. Po pse s'është roman? Ça quhet roman? Quhet roman vetëm kur ka dashuri. Jo, jo, nuk e thash, nuk e thash. Ndarje, nuk e thash si roman. Bilet për shafime. Jo, jo, ato janë, po jo në masë që ndoshta këta njerëz të shkencës letrare që do ta donin. Nëse. Tani. Në libër t'ja shpjegoj atyre për në gjionë, se duke që një gjë mua betë mes ta njerëzve që vetëm lezojnë libra, në faktë, si jemi shuas njëri nga ne. Në i moment saktuar, Afganët pushtoni qytetë.
Në ky qytet është Kavaja. Unë isha në Kavaj para një jave, merren shumë miq aty, më thanë, po pse ke zgjedh Kavaj, nuk zgjodhe qytet tjetër. As kjo nuk ka në një konotacion. U mërzitën sa mi, thanë, pse Kavaj në ke zgjedhur që e pushtojnë Afganët. Pra në liber, Afganët bëni shumic. Kërkojnë marrin pushtetin. Bëni eksperiment, pushtojnë Kavajën. E ke lexuar, se kota të rregullt. Po. Kavaja shirohet në vitin 1924. Kavajët të arrin ta shirojnë qytetin e tyre. Me ca edhe me ca idera të trarë të edhe zien për datën, edhe pra për datën. Ka qishë gjitha. Dhe me që në vitin 2024 Kavaja si të arrinë shirojnë Kavajën nga Afganët, pra nga kjo pakisë e multietnike që thua ti, që është, ka shkuar në 100.000-200.000 vetë, nuk e disaj, sa shkon, atere, 2024 është një vit shirimi për Kavajën, edhe për Shqiprinë, se u shiruan nga Afganët, pra nga pakica etnike e cila kisha arë si pakisë e migratore. Pse si pakisë e migratore? Tani ju thoni, tu ka konspiracion. Blushi me siguri ka folë me dikë, edhe duan të bëjnë Shqipërinë, ma tha dikush të akoma tani ke dera e njuzit, më tha, ti me siguri ke folë me dikë edhe kështë një projekt politik. Për që farë edhe shumë? Që Shqipëria të ketë sa më pak shqiptar edhe sa më shumë të uaj. Që se ti ke bëjnë njëre që të fantazojnë një regullë? Për të më rëjnë. A flisë ju me njëre që kanë një kafenen të Tiranë, ose në Jugë, ose në Shkodrë? Po tjetër. A flisë me ata? Po. Po. Qa thonë ata? S'kemi kamarierë me. Po me njerëz që punojnë tokën, flisni? S'ka më fshatar. Kanë gjithë toka po punojnë. Po me njerëz që punojnë, ku diun, çfarë lloj punësh, çfarë dësh? Operator, operator, një punë shumë e thjeshtë. Flisni? Po nuk ka. Nuk ka. Teknikën e përgjithësi hidraulik. Marangoz, elektricist. Tani pyetja është, këta njerëz nga do vinë? Se ne nuk i prodhojmë dot ata. Edhe pse ta si prodhojmë? Në vit para 10 vitësh, Shqipëria linte 36.000 bebe në vit. 36.000 në vit. Në kohën e komunizmit ka pasur më gjatë, shkolle 50.000, 40.000 ku janë. 36.000 ka qenë maksimumi këtyre 30 viteve. E disa është sot? Në 25.000. Pra, në qëse në lindim më pak, dhe emigrojmë më shumë, edhe sigurisht, plakemi normal, si zhjo popull tjetër, po aq, shpejt, këto punë kush do i bëj? Marangoz, kamarier, taksi gji. Po pse ku shkon ti në Gjermani, ke parë taksi gji Gjerman? Unë nuk kam parë. Ja, ja. Në Austri, parë sa kohësh, Shoferi taksis bëra gjysore më bë turk. Dhe shumica turqen. Afgan më ka. Po afgan ata nuk mërziten. Ne kemi kjo është një problem, që kjo del nga libri. Po ata duan nivel ekonomik të lartë, duan nivel në Europë, është se kemi nivel në Europë. Ai merr një kuçi. Ne kemi nivel në Europë, ne do bëjmë Evropë për 10 vjet. Do bëjmë Evropë për 10 vjet. Kemi trajtuar si shpejtësisht 35% në natyrë. Ne do bëjmë Evropë. Ta mbaroj një karë klik në vetë. Po mos e zgjoni. Edhe ky është avantazh që kemi si europian. Qëse ne të ishim vend ku jemi. Mes Bangladeshit dhe Indis. I majnor të ishim mes Bangladeshit dhe Indis. Do këshim pas në e këtë emigracion të nevoj për të arru të jo s'kim. Edhe sot se kemi. Se sot nga përdojnë si urë. Edhe kjo marveshë e fangshme me Melonin. Po, është kjo? Transit. është marveshë transitore. Pra ti thua, unë po imbaj, po do t'i heqë prapë. Pra përdojnë si kamp. Po kjo nuk do të thot që për 10 vjetë kur t'jemi antarë në BES, unë shpresoj shumë që do jemi, pa të shim do jemi, edhe për arsyn e Evropës e vetëm tona, në atë moment, t'arru të arritën. Nëse do ketë më rroga 200 euro, 300 euro, automatikisht ketë një standart më të lartë. Në atë moment do kesh më shumë emigrantë, të cilët për të shkuar në Itali, do rinë këtu. Si shkon do të vend? Se do gjejnë njerëz që i paguajnë. Do të bëjnë kamarier, do të bëjnë taksi, ku të taksi gjithë, do të marrin operator, do të marrin hidraulik. Si parashikon bashkëtesën? Kjo është normale. Blushi, si e parashikon bashkëtesën? Edhe kjo, fal, kjo unë nuk jam kundër kësaj. Kush thotë që është kundër emigracionit është racist. Është racist ose përdor për arsye politike. Unë nuk jam kundër, unë bashkëtoj me një afgan në ballat. Ti bashkëton me turk, po je bashkëton. Po pse nuk bashkëton me një francez? Në lagjen ku unë jetojnë sot në Tiranë, mes Tiranës, shumica e rrugës, kur unë talë pi kafe në lagjen time, janë italianë. Nuk jetojnë gjithë aty. Po vinë sepse marrin shërbime mjekësore, dentare. 7% e konsumit në atë lagje janë italianë. Qarë italianë? Italianë nga Bari. Italianë nga... Kënë? Nga Leqe. Nga Leqe. Nuk janë në pasur italisë. Po vinë këtu shpenzojnë. Një pjesë është më thonë Durrës jetojnë çajta. Ta janë emigrantë, jetojnë më mirë se në Itali, jetojnë më mirë se në Bari, jetojnë në Durrës. Pse i pro italianët nuk je kundër afganit, afgani është myslimat aty. Jo, unë s'kam pra gjë. Jo, është më i varfër. Së është i varfër. Së është zi. Çancika. Çancika. Jo, nuk kam mësuar një mesazh, barra po zi. Po nuk e kam në atë kontekst, po gjithmonë dy presa kanë angli. Gjysha vet ka rasti shërbëtore nga India. Dhe një djalë nga një gjysh shërbëtore qeverisi i ka ardhur nga një koloni, që është koloni që India deri para sa? India dhe Pakistan. India, para 70 vjetësh. Në Tunisia. Erdhi dhe qeverisë tani perandori në vetë.
E qa problemi ka ndia këtu, asë i problem? Mu të votoj prapët. Në regull, ne i kemi hasu si shofer taksishtë, si letemi të gjitha punët, po këtu këta marri një... Një plëtfuqi, një plëtfuqi, ka një veprim të përshkallëzuar. Ku po ndodh kudo? Dhe më pëlqeu shumë Kavaja, se do njerëz ku i ka çuar personazhet këtu se diskutojmë. Mu interesant, nuk më ka pushuar telefoni kur bëra shkrimin, edhe telefoni sigurisht që njerëz kanë interes dhe më gjinte mirë. Po fuj patë, vetëm mos marrën telefon. Ku i çoj jo, nuk ke marrë, absolutisht. Po nuk morën telefonin. Jo. Po nuk i marr njerëz që më çe paraqoj, nuk i marr. Në Shëngjin dhe në Kavaj thotë si ka këtë lloj trajektore. Unë e shpjegova punën e Shëngjinit, çfarë kisha përshtypje datat dhe Kavaja sigurisht që është një vend që ka pasur përplasje të mëdha që nga antikiteti, betejat e mëdha të Cezarit edhe Pompeut. Pra, është një fushë betejë sërish në 2024. E ke menduar kaj thënë? Jo, këtë s'isha menduar. Po, do të qenë një para librit. Do të qenë një para të librit. Do kalojmë në publicitet, duhet të shkojmë në publicitet, pastaj do rikthehemi, do marrim nga një ato që ne i quajtëm parashikime apo profeci.